janë disa personaje që nuk harrohen let. Fjala është për Sasha Hodën, e cila vjen sonte në privat, direkt nga Gjakova, në një intervist për t'i thënë të gjitha. E ndjekim bashkë materialin e radhës. Në Gjakov në priti Sasha, e ëmbël si gjithnjë për të gjitha të rejat. Plot mund t'a kembër pyetjen se ku është ajo këto kohë. Sasa, dhe më tëmë prej kohës të fatkecis që kom pas, ka shkëput komplet të vetën prej medjave, po nuk do me thonë që nuk rikthehet më në emisione, më varet në që fëse është në i projekti mirë, në i oferte mirë, pëse jo. Kom qenë aktive me punën në salon, gjithashtu edhe jam pjesë e asamblesë komunale Gjakovës që 5 vite, është mandati imi dytë, është gogja angazhim, kanë qenë një vit të gjysë sa ke shartë për spitalit, edhe nuk është që kom qenë në gjendin matë mirë timen për me qenë edhe pjesë politike, se din që është angazhim super i madhe, energjia nuk diskutohet që të vynë me pas gjithmonë në top. Arsyeja pse kom vendos ka qenë se kur erdha fillu njerës që jo sa sa ishëm smut, jo sa sa s'ko mujtë me me punu, jo sa sa ishë mbyllë në shpi, ka rënë depresion, dhe me thonë disa mua bete që i një në përshytet, edhe mërë si ofertë me kandidu për asamble. Familja jeme ka qenë kunder, automatikisht si kom thonë që më kam propozu, nuk duhet t'i kjoj stres, t'a kjoj arpe spitalit, mirë që ki pështu. Dhe me thonë në edhe që tregova, nuk është që mora në ndimin, edhe vazhdova prap në teme. Dhe isha me i tregu njerëzve që mëj me e bo, dhe me thonë nuk smundja nuk dëjsham me pëngu smundja me vazhdu jetën teme normale. Edhe më sta kisha zonë atë hapë, dhe më thonë qatë kohë me njëherë, une e kom ditë që kisha mujtë me vazhdu masne me një vetën për një masje smutë edhe që smuj me bo kur gjë tjetër përveç një salonit. Tëjve e disha që punin që e kom dosh mas shumë tim media e kom ndërprej për shkak shëndetit, edhe dëjsham me u kyç me diçka tjetër që kom mujt nështa për mes pozitës, për mes njëzve që një, me ndimu të tjertë, edhe isha shumë e përfshine, dhe më thonë, në raste se ka qenë pak tabu në atë ko me dojnë me folën për media, për smundjen tonë, si do mështë në Gjakov, atër e kom pa që njerës të nuk e kanë marrë më smundjen si problem. Për kundër sfidave, buzëqeshja ëmbël si para shumë vitësh është po e njëjta. Ka raste që nështë asë njerës të shpisë, asë njerës të matë ofërë, zemrës time nuk mujnë me dalu, nuk mujnë me vrejtë kur Sasa është keqë, se jenë në mësuj që Sasa me qenë motive dhe forcë dhe e di që kam vujtë shumë me mund fëminin teme, edhe dhe më thonë nuk këmë dashtë dhe nuk du asë njëherë me i mërzitë, edhe mundona që edhe atë farë mërzije që e këmë nëjherë me e pasë vetëm, pa e ditë të tjertë. Po që nuk e di, pa pëllidhëm të smundja, më ka ndryshu shumë si tip. Kom qenë shumë andishme, po ta është jo më bo shumë ma e fort, edhe kom kuptu që gjdo sfid, gjdo sprovë që të vjene njetë, është të mirësarënë, të i kalohet, nuk ka problem pas gjivje. Dhe më tonë, shka do që ka njëherë, kur jom shumë e qetë, pas një problem, thëmë, diqka së është në regullë me mu, nuk jom mësu pa nej problem, pa nej të lashët vogël me pas. Edhe, mundona me i te i kalu që shtëtënë, dhe mëndoj që arma e me ma forta është që kjo busqeshja. Gjendja shëndetësore dhe sot kërko një vigjilens të shtuar. I kom fol vetit shumë që këtë problem me trajtu, dhe me thonë, që ka me qenë pjesë e jetës teme dhe i sonë të jam gjallë. Dhe me thonë, është prej tumoreve matralla që egziston në botë dhe jam një prej personave ndështë në 2-3 në krejtë botën që i kam pështu këti rezikot. Është tumori me i keqë, tumori jenë vetë gjakut që pështirë njerës të mujnë me te i kalu. E dim kush mirët me mjekësi, e dim që ka problem me trashjet gjakut, me dedimerë. Do me thonë, dhvynë gjithmonë me qenë aktive, mës me qenë nërvazë, mi pas terapin me regullë. Edhe jo mundu me përshafu këtë problem edhe me vazhdu. Po, unë vazhdoj kontrolat e mija, analizat e mija jonë të përmojshme. Bile qeshin me mu se unë lyna, ndrejshna, regullona edhe shkojmë me bo kontrolat rutin që i këmë.
edhe nuk du mja jabetit asnihere, atë ndjenë që jam të shku të mjeku, se që jam e smut, dhe me thonë e kom acceptu normal. Si me dalë me pi kafe, edhe kjo kom kohë me mu të njetën normal. Jam në kontrol të mjekve në Beograd, jemi tu planifiku, janë fakt tu planifiku, se me dëshirën të eme unë pranoj me njëherë me kryu edhe intervenimin tjetër, 1, 2, 3 dhe sa, sa do që t'jam vesh me largu këtë problem komplet, por që duhet me prit për shkak të disa vlerave të gjaku dhe isa të nivelizohen. Nga jeta personale, gjërat nuk kanë lëvizur. Jo, jemi në atë stat ku kemi qenë, jeta për mu ka vazhdu njëjtë, edhe për nanën temën që se jetu do ashtë në pytë për ta ka vazhdu njëjtë. Unë tash kom qenë në vizitë edhe në Zvicër të familjarë të saj, ku më kam pëjtë shumë mirë, jëmë një, do me thonë, të amonë si pjesë e familjes, por që tash jemi dy gratë rritëne, unë mos jam një fmi, ku se cila kina zgjedhë rrugën tonë, dashnia vjen e qef, nuk është dashnia dhunë. O e ki, o se ki. Do me thonë, nuk është vetëm prej anës time, duhet të po flasë që nështa, unë ma herët ku mbohë dhe deklarata tjera, nështa edhe prej revoltës, se ma ere, po tu rritë, tu pjek, i kupton gjonat pak ma ndryshe, nështa edhe ajo ka pas një jetë të pështirë, që është problem i saj edhe nuk du me fajsu as me akuzu as kënd. Një më rritë në Gjakov me familjen e babit, e kom pas qef një ditë edhe të tjerë të kush janë familjarët e mi, po që nuk e kemi marrë guximin është as njona me i shkru njëna tjetërës. Në më thonë, metet kështut, po që jeta për mu ka vazhdu prap njëjtë. Po një lidhja është në horizont nga privatja? Kjo e një nga më. Po më doko që s'kumblon sen tjetës pa e bo publike. Të më thonë, jeta jeme ka qenë për një masë një Big Brother. Këtë sena dhe i këmë pas këtë letrat e hapuna. Kështu që të kjo pjesa pakës, mos të ngutemi, ta lojmë që ashtët. E ki dëgju që a ki dëgju, e pe lojmë që ashtët. Vesh për mbogët, i je rahat edhe në këtë pjesë? Jëmë shumë rahat, jëmë seriosisht, jëmë shumë rahat, jëmë shumë e përmbushnë, jëmë shumë e kompletume. Kështu që zotë, falenderit zotë për këtë pjena që i kom tash. Një prej gjërave që kërkohet dhe komentohet është ripërjetimi potencial i një aventure si Big Brother nga Sasa. Big Brother i Kosovës për ka niveli kulturës, dhe më thonë, t'jep ke qef me i pa, me i ngu, nuk ishë aja farë halakoma si në Big Brother atjerë që nuk u merë ke vesh kur shka po folë. Qysh ka qenë si edicion i parë, unë me vërtet i kom përgëzu edhe i kom përcjellë regullisht. So që ka njëherë edhe u inkuadrojsha, mu do ke vetja të si mrena edhe e kom pa vetën shumë shpeshtu e diskutu edhe ndugoj me klienta, apo që ka bojnë i pëmë kjo, apo që shita këti ashtët. Edhe nuk e di, e di që prapë kom e qenë ndjekse, Big Brotherit, nështëta kom i bojnë i farë postimi që dikuj s'kom i pëlqy, dikuj kom i pëlqy, po kjo është e dishme që s'mujnë krejt personajet me nga pëlqy atë. Pytjen e Big Brotherit, apo hen, as po hen, këtë pytje e kom gjdo vit, gjdo edicion Big Brotherit, e pëse s'hin e te, te e pra të, apo hen si vjet. Do më tonë, është gjithmonë, gjdo vit, është shumë e që dishme që kjo pytje që më drejtohet prej njerëzve ose prej klientave. Si eksperiencë, unë që është eksperiencëja ma e bukur që mund e dikush mi pasë njetë, sërëzisht përjetohet vetëm një herë, nuk përjetohet dy herë. Sasa është mbushur me plane për të ardhmen. Pajmi bjetë do vila, do sen, për e gorë. Nuk e di, për momentin, jëmë konë shumë e fokusu në të shëndeti, biznesi, do me thonë me rikëthy biznesin pas një pauze që e kom pas, me rikëthy klientelen aty ku kom, që jam e knaqme, po unë asë njerë nuk e lo vete në hatë, kërkoj gjithmonë ma shumë prej vetit, edhe du me i këshyrë senet pak ma qetë, ma izi, për nuk e di, televizion e ku menu si një farë
plani në të ardhmen, po nuk është që konkretisht jem fokusu në atë punë. Dhe i sot akryj edhe që të tre vjetë, dy, për me thonë që më kanë metë në asamble, edhe mas në i shojnë. Ranën të martes, po këtë me tokën? Jo, edhe me u martu në dorësëm nuk bëj, do me thonë sendi që urej mas shumë t'i në dorësëmat. Edhe kur të më thyrin si mësafir nuk më qef më shku. Nuk e din, do këtë humbje kohë, është njëti ritual, qukë, cerë, nusja, me hongër, torte, me shku në shpi. Do me thonë, do këtë më të lakia ma e madhe. Ma shumë kisha pas qef me u thtu dika, me po, në i kultur tjetër, diçka që se kom pose, me i opë gjitha të pare për dorësëm. E derisa planet të jetësohen, biznesi saj që është dhe pik orientuese në Gjakov, mbetet për kushtimi kryesor. Saloni Bukuris kërkon nerva dhe durim. Për që kam qenë e vogël, e kom dosht këto si hobi, fillim e kom pas, atë nuk e kom ditë që kom e pas edhe profesionet dhe kom e vazhdu me ushtru edhe sëtë këtë detyrë që e duhe dhe kom me përkushtim të madhë. Fatë mirësisht, 80% e klienteles e kom shumë okej, shumë në regullë që janë me vite kliente, po ka edhe për atyne që nuk dinë që ka kërkojnë edhe nga del një farloj të lashe e vogël, po kom tonë gjithmonë që në këtë profesion duhesh me konë edhe një farloj psikologë, duhesh mu marrë me ndëgju probleme, thashe theme, të më thonë krejt prej salonit dalin edhe probleme të thashe theme. Kështu që në regull, dhe i tash jena në regull, ta shojmë ma tutje. Po kam fillu, ka pak, kështu që nuk jam më si me parë. Është shumë e lehtë në punu me sasën shefe, se sasa shefe, dhe me thonë, është, nuk e di, nuk më takon mu me full për këtë pjesë, për jem shumë e butë, edhe në atë moment kur bona nervozit, ma kanë mësu edhe qikat që punojmë bashkë, që është vetëm 20 sekunda dhe i në 60. Maron, qka që është. Të mbëllën sa se duam kështu të fortët busqeshur edhe në takimin ton të radhës. Prife! Miqtëmi të dashur, kthehemi pas pak me pjesën e dytë të emisionit Prive, pas publicitetit, gjithashtu një falenderimi posaçëm shkon për bashkëpunëtorin e emisionit Prive, Frute.